Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të kërkojnë Kosovës hapa konkret për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Një kërkesë e tillë është bërë kryeministrit të vendit Albin Kurti nga ndihma sekretari amerikan për çështje evropiane dhe euroaziatike James O'Brien. Takimi mes Kurti dhe O'Brien ka ndodhur një ditë më parë, me rast zyrtari amerikan ka kërkuar nga ai zbatim të zotimeve. SBA-ja mbështet rrugën e Kosovës drejt integrimeve euroatlantike. Për të ecur përpara, ne kemi nevojë për zbatim të zotimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, duke përfshirë progresin urgjent në asociacionin e komunave me shumicë serbe. I kam diskutuar sot hopat pozitiv të nevojshëm me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Për këtë takim të enjtën ka njoftuar edhe kryeministri Kurti. U takova me Jim O'Brien dhe ambasadorin Hovenier Dje. Diskutuam rëndësinë e respektimit dhe zbatimit të plotë të marrëveshjes bazë. Ne do të jemi gjithmonë minjos SBA-s për rolin dhe mbështetjen për Kosovën në rrugën tonë drejt integrimit euroatlantik. Për këtë urgjencë rreth asociacionit dhe kushtëzimit për antarësim në Këshillin e Evropës, partitë opozitare hedhin fajin te qeveria dhe kryeministri Kurti. Nga PDK-ja, LDK-ja e AK-ja kanë thënë se draft statuti është për te asociacionit dhe se ngjan më shumë me autonominë për komunitetin serb, për çka përgjegjës e kanë bërë Kurtin. Ky draft statusi i asociacionit që na servon qeveria Kurti me 3 vjet negocime me faktorët relevant nuk është asociacion, është më shumë se asociacion, është autonomi, e cila realisht për ne është e papranueshme. Ne shohim si përgjithësi të kësaj qeverie dhe mos të ketë do një loj e cila neve në këtë në disfavor. Kosova ka bu një koncension, është koncensioni e falis së tokave të manastirë të Deçanit për Këshillën e Evropës, ndërsa nëse kërkot edhe një koncension tjetër, një asociacion me kompetenca ekzekutive, është tepër për një Këshillë të Evropës. Ndërkaq nga lëvizja vetëvendosje, kanë kritikuar opozitën për qasjen e saj karshi këtij procesi. Deputeti i partisë në pushtet Mefail Baqinovsi ka thënë se Kosova ka dhënë mjaftueshëm për antarësim në Këshillin e Evropës dhe se sipas tij nuk duhet të ketë kushtëzime të tjera. Mendoj që është e padrejtë për Kosovën që të jetë sekretar i ri i shtesë që në fazën e tretë ne të futemi. Përveç SBA-s, hapa konkret për asociacionin është kërkuar edhe nga presidenti i Francës Emmanuel Macron gjatë një bisede telefonike që një ditë më parë ka pasur me Kurtin. Kosova ka marrë dritën jeshile nga Asambleja Parlamentare dhe se hapi përfundimtar për antarësim në Këshillin e Evropës do të jetë me 16 maj kur pritet të vendoset nga Komiteti i Ministrave. Edhe seanca e sajnë të se kuvendit Kosovë.